Ljudin bashën e njohim si një peng të shpifu, të edirams, dhe asgjë më shumë. Të tillë njohin të gjithë demokratët shqiptar, të tillë njeh opinioni publik shqiptar. Në qoftë se ju mendoni se ne pranojmë faktet e kryera nga Edi Rama, unë të garantoj se gabohet çdo njeri që mendon në këtë mënyrë. Lulzim Basha është një miran që keq përdoret sipas rastit nga Rama Balla Balla Rama, dhe që ndonjëherë ja japin me qera edhe Erjon Velisë.